janë ullur larg njëri tjetrit e madje po mbajnë edhe maska. Kështu këta deputet po mbrohen nga pandemia që ka goditur botën, por në kuvend ju desh të vinë me patjetër. Këtu me kërkesë të lidhjes demokratike të Kosovës do të vihet në votim mocioni i mosbesimit për qeverinë, pas shkarkimit të nënkryetarit të saj Agim Veliut nga posti i ministrit të punëve të brendshme. Kjo për shkak se Veliu doli kundër shefit Albin Kurtit gjatë një interviste në Klan Kosova duke mbështetur shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme. Pra, mund të konkludohet se ju po thoni se duhet shpallur gjendja e jashtëzakonshme? Po, sigurisht. Dikush po e sheh këtë situatë vetëm si alibi për dhënien fund bashkë qeverisjes. Kjo një lloj absurdi se rasti po bëhet kjo farë mos pajtimi, po unë mendoj se me gjatë nuk është ai atë shumë i rëndësishëm, është orë për LDK-n, se janë prekë në dignitet e ashtu po thënë. Po, kryeministri me pas dash, i shul edhe një herë edhe dyherë, ka pas shansin edhe me këthy procesin. Nuk është aq i rëndësishëm ai edhe nëse është në qeveri. E Veliu para rritjes si tim në kuvend u bë shkas edhe për një tjetër ndërmarrje në nivel shtetror. Madje duke sfiduar edhe atëherë pandeminë. Për shkak të largimit të tij nga posti kryetarit të komunës së Podujevës, kryeqendra Llapi duhet u nënshtrohet zgjedhjeve të reja. Por ato nuk u mbajtën në datën e caktuar, 15 mars, pasi presidenti vendit vlerësoi se po rrezikohet shëndeti i qytetarëve. E rreth personalitetit të tij u sollën gjatë edhe negociatat midis LDK-s dhe VV-s për arritjen e koalicionit. Madje shpesh u përmend si fajtor pse ky proces zgjati disa muaj.